Kryetari i Partisë Demokratike ka mbajtur një takim me banorët e Lezhës ku ka prezantuar kandidatin Pash Gjoni, por sa po Berisha ka mbërritur në Lezhë, qytetarët e kanë pritur me makina e flamuj, gjithashtu lezhianet kanë plasur fishek zjarë dhe kanë brohuritur Eduard Trokitur për ardhjën e kreut të Partisë Demokratike. Kryeministri Sali Berisha u zotua në Lezhë se do të rëzoj kryeministrin Edi Rama nga pushteti, jo vetëm me vot, por edhe me mosbindje civile. Ky ndryshim kërkon nga Lezha, kërkon nga qytetarët e Lezhës, demokratët e Lezhës dhe të mbarë Shqipërisë të betohen për t'i dalë zotë Shqipërisë. S'mund t'a lëmë Shqipërinë të shkelmohet në këtë mënyrë. Jo kur, ndaj dhe të bashkohemi, Lezha frymëzon më shumë se çdo gjë tjetër, besën, beslidhjen, bashkimin e shqiptarëve përfitore. Me 14, përpiqjuti aty me intrigat i them, se ne me 14 maj do të të presim biletën, edhe Edvin, ta jap fjalën e nderit, që do të të përzëm me vot dhe me protesta, me vot dhe mosbindje civile. Ne monizmin tëm do të përmbysim me çdo kusht. Gjatë prezantimit të Pash Gjonit si kandidati i rithemelimit për Bashkinë e Lezhës, Berisha kërkoj që të gjithë demokratët të cilët ende nuk kanë zgjedhur rrugën e tyre, të vendosin në ditët në vijim.